shëndetje të jam. Jena rëkëfy me video në rovës. Sot përbëm në video për mobile. Nëse jo për qenë loja, më sërën në me bëm like dhe subscribe. Kaçtı. Metra larg rrefin e pasta. Puna keq të koka. Nëse më bë fitore. Në shtë që kjo video nuk del e kodë pas kodër. Nëse dëni më mbo shok më po më baj, veç i shku një bicaj. Edhe ja pra në ftes atomve. Për luqë, e kam një skarë, edhe një të sosh në bre, pushkë. Për më shnosh, veç bandages kam. Bandages dy e zhënit ringa. Kur shkojmë në raf. Djam ore këfrim plap. Në ekip, qëta e kam? Falni djam. Falit jam ditën shkoj me tjetërën. Ori këfrim djam. Ori këfrim prap djam.
qu'on fait. Our arm is Pascal. Go for a hitch. Yeah, no. Tu tâches comme ça de l'autre mire. What's that, yeah? Didn't my pick hear it? So no cosque hear it for you. Per te ha splume. Bryt ni djem vishpak. O, lyt frym djem prap. Na, përshkëm që të? Ta. Sniper. Mini has sniper. Снайперка.
beim Kahia. Потом убили. Азотен ты тыкс. Кап что а? Шучу со сикоморчит снайперк. Сейчас мы это... Quand je peux bien plomber, pitcher tout, je sais pas. Это не мешок.